Në vitin 1994, kur liçeni Fjerzës përmbyty toka dhe shtëpi, një pjesë e banorëve të fshatit Miliska të Pukës u larguan nga vendi. Ata blen toka dhe ndërtuan banesa pranë fshatit Thuman në Kruj. Zonës ku jetojnë prej vitesh i vunë emrin e fshatit që braktisën, Miliskam. Unë kom bërë një parë këto, si kom fillu e femelet e para këto. Kan kaluar gati 3 dekada dhe këta banor ankohen për mungesën e investimeve. Për këta arsye të rinjtë janë larguar. Ka fshati shkolla, s'ka rrugën e ke pa vete, sa të bjeni shvi, nuk del as fugoni me qufnin të shkolla. Pra ne jetë shumë e vështirë, kom 10 kalamaj më kanë ikë tanë. Me zhavon kone në votimeve, me marrë që të vota dhe asë një tjetër. Pleshe plaka ka më rëndë, s'ka rëb tjetër. Mark Gjoni jeton në kushtet të vështira, vetëm me bashkëshorten. 10 fëmijët, 61 pridëmbesat janë larguar nga fshati. Vetëm në plakën jetë këtë. Unë kam 160.000 lek vjetra pension, ajo ka 70.000 lek vjetra pension. Që ka mundësi me i përbalua, për shakë nga me bo? 24 orë, ha mi he, tjetër në kursen, kam pas i fje shpres në këtë qeveris, po tash më kanë hup shpreset kërët, kashisaj. Sepse rriti rogat e deputetëve, rriti rogat e administratës vetë. Atë budalik si bojnë deputet, si e përmasën atë rritjen e rogat veta dhe nuk manon për moshën dhe tretë. I moshuarin atë regon dhe shtëpin e djalit që u dëmtua në vitin 2019 nga tërmeti. Atë nuk e kanë rindërtuar dhe i biri me familjen i kune emigracion. Kom pas edhe djalë, por me rastin e të tërmetit, ju shumë shpia. As një shatrës nuk ja dhanë për me jetu edhe. Me mnimua nga shpinë e djalit, me shenë se kanë prentu e sa herë edhe nuk kanë mnimua as një gjysë leku dhe rësët halë.